Vjojnë replikat presidencë bashkimi Europian që lidhur me reformën në drejtësi, zëdhën si shtypit i presidencës të diblushi pyetur nga mediat për një reagim lidhur me qëndrimet e shprehura, një ditë më par nga ambasadori bëjes Luigi Soreka dhe kërë ministre Dirama për reformën në drejtësi, deklaroj se presidenti ka bërë të gjitha për e mundshme për të evituar kolapsin dhe kapjen e sistemit. Kam vetëm një qëndrim për të dy, Presidenti i Republikës jo vetëm i ka bërë të gjitha përpjekjet të mundshme deri më tani në mënyrë transparente, sistematike, të dokumentuar dhe informale, konstruktive e gjithëpërfshirëse, por edhe do të vazhdojë të bëjë çdo përpjekje për zbatimin kushtetues të reformës së drejtësi për të evituar vonesat, kolapsin, zbatimin e një anshë me përqarës dhe kapjen e sistemit. Presidenti nuk do të lollet edhe në të ardhmen si detyrim ndaj qytetarëve shqiptar të punojnë në këtë frym. Ndërkohë reagimi mbyllet duke kujtuar vargjet e diktatorit Enver Hoxha presidenti nuk ndalon as kënd të këndoj nga fitorja në fitore, si në variantin solo ashtu edhe në korë. Por Shqipëria e cila gjëndet në një kriz të thellë politike, vion të i përbalë me styre vetë aktorët kryesor që nuk përndahen tashmë letrave publike, kur nuk kanë kaluar ende 24 orë nga ftesa a parë publike që kërë ministre dirama i bërë lullëzim bashës për dialog, një tjetër letër e dytë i është adresuar kryo opozitarit pas revuzimit të parë që kërëministri mori nga kreu i partiz demokratike, a i këmgull që ditët e mbetura dhe më 31 maj, kur nise dhe fushata zjedhore duen shfridzuar për dialog. Rama efton në një dialog pakushte duke e lutur bashën që të arsjotojnë si njërez me përgjësi. Naturisht ju jeni në të drejtën tuaj të ullhisht një grupimin tuaj politik drejtë humnerës duke marshuar për ditë si kur se jetoni në një botë paralele, pa ligje, pa regula, pa të tjerë që mendojnë kretë ndryshe nga ju në këtë vënd e që janë shumica dërmuese për dhe shumicën e votuazve tuaj dhe jash këti vëndi pa përjashtim të gjithë miqët e partnerët e Shqipërisë. Ju jeni në drejtën tuaj të drejtoni shqiptarve si kurse janë gjindje pavedie që zdin që është demokracia, ligji e vetë liria dhe ti trajtoni miqte partnerët në ndërkomtar të vëndit si kurse nuk egzistojnë. Ju jeni po ashtu në të drejtën tuaj të synoni të rheqen pas ju të pak individve që mbase kushedi mund të jenë gati të kryen krimes gjelore e të humbasin lirin e tyre si pas parashikimeve të kodit penal për ato krime dhe më te akoma të të thonë lam të mirë edhe lirisë së hyrjes në Shëba dhe në vëndet e bashkimit e Europian, si personat pa për dëshiruashëm në një botë që rotulohet për mes gjedeve demokratike, jo për mes dhumës mbito. Por i dashu lullzim, për fatë të mirë ju sjeni vetëm në këtë vënd, dhe as ata që do të vjojnë të ndjekin në aventurën të uajt pashoqe, gjithnje më të pakt, nuk janë asfar populli i këti vëndi, i cili lirin dhe të drejtëm, por të zgjedur nuk i ka marë borgjë nga ju apo nga unë, dhe po ashtu, nuk ju ka borgjë as juve as mua dhe as kujt në botë, mos mbajtje në kohën e pache të zgjedeve të rallës, kështu që për sëri u bëj publik i shtirje, e janë i të ulemi në tryezë në dialogut, pa kushte dhe pa humburko. Fushata zgjedeve një zyrtarish me 31 maj dhe ditet e numeruara që kanë betur duen shfridzuar për dialog politik, jo humbur me kërcenimet e dëshpëruara, dhunë zitse që nuk ju tërpërojnë vetëm juve, por edhe vendin ton e të gjithve ne bashk, me të përfundan Rama, i cili e mbyll duke rritheksuar se vëndi s'ka ko për të humbur.